Një shkencëtar ka llogaritur se në nëntor të vitit 2026 do të jetë fundi i njerëzimit. Po a është e vërtet? Studimi i tij është bërë viral dhe tashmë në çdo cep të rrjeteve sociale flitet pikërisht për këtë dhe unë dua t'ja u tregoj sepse jo vetëm që është bërë viral, por disa janë edhe frikësuar. Por unë do t'i them ato çka lexova unë dhe pse mendohet kështu. Kush është rastësisht nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi përbashkë. Bëhet fjalë për shkencëtarin austriak Hans von Forster. Dhe Hans kishte lindur në Vjenë në vitin 1911. Ka qenë një studiues fizikan kontrovers, sepse janë kundërvën të gjithë kolegët e tij, sepse disa prej tyre mendonin që idetë e tij nuk ishin ashtu siç thuhet. Por çfarë bëri Hans dhe pse sot mendohet që në vitin 2026, pra në nëntor të vitit 2026, do të jetë fundi i njerëzimit? Pra pse rrjetet sociale janë mbushur plot me këto informacione? Atëherë, Hans, të bëjmë një përmbledhje të shkurtër të Hansit, do t'i lutesha të më dëgjoni 2 minuta. Hans, siç u thash, lindi në vitin 1911 dhe në një moshë shumë të re ishte shumë i zoti në shkollë. Ai pasi mbaroi studimet u emërua profesor dhe pasi u fut si dekan, pra në fizikë. Ai në vitin 1949 u spostua në Amerikë. Në Amerikë ishte, le të themi, nuk ishte nga gjenit, siç pretendonin amerikanët, por në të vërtetë ai ishte një gjeni, sepse duke qenë për më tepër evropian ose mirë austriak, e cilësoni si gjerman dhe ishte ky një nga shkaqet që e anashkalonin ose për më tepër ishin xheloz, që është e vërteta, kishte xhelozi. Në fakt e anashkalonin ose disa i afroheshin që të bënin miqësi me të dhe pastaj blinin nga ai. Në fakt në vitin 1957 ai themeloi Biological Computer Laboratory, që ishte themeli i kompjuterëve pra në përgjithësi. Dhe aty bëri përplasje të mëdha me shumë studiues dhe shkencëtar. Pasaj kohë njëkohësisht edhe kolegë. Ndaj dhe kolegët ishin shumë të acar. E keni parasysh kush është ka një hap më shumë se të tjerët. Të tjerët me fjalë fillojnë edhe të gjejnë shkakun për të zënë. Në fakt, një francez, një gazetar, po ja u them që ja u përmblodha këtë, një gazetar francez në vitin pasi doli ai studimi i tij që do diskutojmë tani pas pak, pas vitit 1960 bëri një artikull dhe e quajti një gënjeshtar të madh. Por më falni pak, një gazetar që s'ka lidhje fare me shkencën mund të vlerësoj një shkencëtar sipas jush? Dhe tjetra, thuhet që është paguar nga 2 shkencëtar, kolegët e tij, pra kolegët e Hansit, nga Amerika. U pagua ky francezi dhe për një artikull të vetëm e cilësuan të tillë. Tani, kush është studimi në fjalë? Studimi në fjalë ishte marrë për bazë nga Hansi, ishte marrë për bazë nga ecuria e njerëzimit. Por çfarë kishte bërë Hans? Atë që s'kishte bërë askush. Ky e bëri në mënyrë matematikore. Llogaritjen e ecurisë së njerëzimit. Në një kohë shumë të shkurtër, tha ai, njerëzimi do shkojë në një kolaps pikërisht nga dyndja e popullatës, sepse nuk do të ketë më mundësi që të vendosi ligjet dhe këto ligje të zbatohen në një kohë të shkurtër. Është e pamundur. Dhe është e vërtet ajo që tha. Pra, por në fund të fundit, çfarë thot në fund të fundit? Në fund të fundit thot që në vitin 2026 do tërë shoqëria, pra bota, do të pësojë një kolaps. Ç'është e vërteta, ky është një nga vitet më të vështira të gjithë njerëzimit, por jo se do të mbaroj njerëzimin në nëntor. Absolutisht jo. Për mendimin tim ai kishte bërë një llogaritje të mirëfillt, matematikore, shkencore, që nëse do të tejkaloj pra një numër të caktuar njerëzimi, do të përballet me një katastrofë, një autokatastrofë. Në fakt, nëse do të vendoseshin ose do të kishin filluar të vendoseshin ligjet më përpara,
ligje për shpopullimin, ose më mirë për kontrollin e popullatës, jo për shpopullimin, por për kontrollin e popullatës, unë isha dakord që ai në vitin 2026 pra nuk do të ndodhte asgjë. Mirë po, pse e ka thënë ai vitin 2026? Në qoftë se nuk do të merren masa, njerëzimi do të pësojë një kolaps total dhe nuk do të kthehet, mund të kthehet më mbrapsht, për shumë arsye. Dhe ai thot një listë gjatë, qoftë të sëmundjeve, por qoftë edhe të efekteve natyrale, ose edhe ambientale dhe edhe viruseve të ndryshme. Por njëkohësisht edhe kolaps në përgjithësi ndoshta nga një inteligjencë superiore, inteligjenca artificiale, pak rëndësi ka. Por ai e cilësoi këtë si një event epokal, pra vitin 2026. Dhe tani do t'ju them diçka. Ky është mendimi im tani. Me fjalë, kjo ishte ajo çka kishte studiuar profesor Hans. Dhe ndonë se ju kundërvun në atë kohë, dhe ndonë se një gazetar francez shkrujti kundër ti, çfarë kishte studiuar atëherë, e kishte pikasur mirë. Për më tepër, ai ishte bazuar, edhe ndonë se, sepse ndaj e qeshin atë në atë kohë, ai ishte bazuar edhe në plakat e ato sumere, në studimet e plakave sumere, njëkohësisht edhe të kalendarit maja e të gjitha këto. Me fjalë, ai kishte studiuar në përgjithësi që edhe në populatat e mëparshme kishin pësuar një kolaps pikërisht në sajtë e ecurisë së popullatës, pra të mos kontrollimit të popullatës në tokë. Ky është shkaku kryesor për të. Tani, kur do t'jetë kjo datë sipas tij? Data eksakte sipas tij do t'jetë data 13 nëntor 2026. Pra, në datën 13 nëntor 2026, për këtë shkencëtar, në qoftë se nuk do të merren masa paraprake, siç kishte thënë ai, dhe në fakt nuk janë marrë masa paraprake, absolutisht jo, sepse popullata po ecën përpara. Kjo do të jetë data përfundimtare, pra data 13 nëntor viti 2026. Tani, unë nga një ran, siç thash, jap të drejtë sepse siç e kam thënë, e kemi përsëritur disa herë dhe në për disa intervista që e kisha thënë, ka disa njerëz, disa studiues që janë vërtet studiues të rëndësishëm, që thonë planeti Tokë nuk mundet që të mbaj më shumë se 10 miliard banor. Për shumë arsye, dhe t'japin një listë gjatë të problemeve që janë. Tani, dikush nga ju do thotë, po mirë, pse nuk bëjnë pastrim këta që janë popullat e madhe, për shembull në Indi, në Kinë, apo Kazakistan, apo ku ta di unë. Nuk po flasim për këto vende, por po flasim për vendet e zhvilluara. Vendet e zhvilluara kanë një rritje sistematike të vogël, por në krahasim me vendet tjera, por sistematike dhe të mëdha. Dhe tjetra që është akoma më e rëndësishme, vendet e zhvilluara dominojnë. Ato dominojnë njerëzit. Dhe në qoftë se do të jenë, me fjalë tani për tani janë e zëm gjysmë milioni. Merreni mend që se shtojnë dhe bëhen 1 miliard. Për shembull, mora një hipotezë. Çfarë force mund të kenë? Pra, mund të dalë dhe një i çmendur që të zhduk, për shembull, gjithë Kinën, nuk është gjë e drejtë. Ose të zhduk gjithë popullatën e Indis, nuk është e drejtë. Sepse duhet bërë kontrolli brenda shtetit, nga vetë shteti dhe nga vetë shoqëria. Nuk mundet që të shkoj dikush tjetër dhe pastaj pasi ka lindur një fëmijë, ti marrësh jetën. Është e padrejtë. Pra, ajo që kishte bërë, llogaritja që kishte bërë profesor Hans von Forster, ishte më se saktë, sepse në bazë të llogaritjeve që bëhen, qoftë nga studiues të tjerë, por edhe ato që kemi studiuar në kohët e fundit, nuk përballon dot një shumë të madhe bota. Lereni se çfarë thon disa, që thonë mund të jetojnë 100 miliardë, janë budallëqe. Nuk është e vërtetë. Shikoni, ne kemi vështirësi kaq të mëdha sa që nuk e dini, o njerëz. Kemi vështirësi kaq të mëdha për ushqime, për jetike, për gjërat jetike, gjërat më banale. Kemi probleme të mëdha. Në qoftë se nuk do të ishte kështu, nuk do të vuante njerëzimi. Në qoftë se ne do të ishim mirë ekonomikisht, nuk ishim pse të vuanim. Ne sot
sa më shumë ecim përpara dhe aq më shumë vuajnë, dhe aq më shumë rritet çmime, sepse rritet inflacioni. Pikërisht pra në bazë sepse është sa prodhon do argjosh. Nuk mund të argjosh ti më shumë se sa prodhon. Nëse ti argjon më shumë, rritet çmimi. Kjo që ka ndodhur kohët e fundit është kaq e thjeshtë. Padyshim mes nesh ka dhe ekspert, ka dhe financier. Më thoni nëse unë gaboj diku. Nuk mund të gabosh, sepse është normale. Nuk rritet çmimi kot më kot. Rritet çmimi pikërisht për këtë arsye. Sepse në qoftë se ti nuk do të prodhosh, në qoftë se ti do të argjosh më shumë se sa prodhimi, atëherë padyshim do rritet çmimi, sepse nuk prodhon aq sa duhet. Në qoftë se ka me bollëk, normal që kushton shumë pak. Po nuk ka me bollëk. Bile do t'i them, në qoftë se ndodhi një kolaps, për shembull siç ndodhi tani me naftën, të mbani mend që nëse ndodhi ditë tjetër, të mbani mend që do të ketë një kolaps kaq të madh ushqimor që ju nuk e keni iden fare. Sepse do rritet çmimi, por do ketë edhe kolaps, sepse ku do të hanë njerëzit. Pra merrini me mend se si është e lidhur bota në një ingranazh, një zinxhir njëri pas tjetrit. Shkëputet çdo gjë. Pra unë them që profesori kishte të drejtë, megjithatë unë dua t'ju pyes juve, sipas jush, Hans von Forster kishte të drejtë apo jo që në datën 13 nëntor 2026 do të jetë dita terminale, si mund të quhet, e fundit për kontrollin e popullatës. Përndryshe njerëzimi do të psojë një kolaps dhe do të jetë si Atlantida e dikurshme, thoshte ai. Pres komentet tuaja. Natën e mirë.